kabinetit që zëvendësoi Blinkenin, ose sekretari i mbrojtjes, ose shefi i Intelligence Service-it i CIA-s. Pra, Grenelli pritet që tjetë një nga personajet kryesore të Donald Trumpit, se është një nga njerëzit më të besuar dhe kryesisht për diplomacinë e huaj. Dhe Grenellin të cilën të gjithë mund kemi kritika në një mënyrë apo në një tjetër, nesër mund tjetë personi kryesor që ka fatet e faktorit shqiptar në rajon dhe mund të luajë një rol të jashtëzakonshëm. Ju kam thënë dhe njëherë, prej një viti, që ata që cilët e kanë mallkuar Jurikimin apo Blinkenin, mund të vit dita që të thonë Blinkeni dhe Jurikimi ishin lule për balë Grenellit apo Kostan Lajçikut që do të vi ambasador, sepse ata mund të kenë qëndrime më të ashpra, më të forta, më radikale se sa ambasadorja Kim apo sekretari i shtetit Blinken. Prandaj, duhet kemi parasysh, do më thënë që edhe arsyet që mes 100 kompanive që mund të kenë eksperienca për turizmin, po që mund mos kenë fare interese se Bregdet nuk ka vetëm Shqipëria. Ne vërtet e themi që Shqipëria është e bukur, po Shqipëria nuk është më e bukur në botë. Ne vërtet themi që Shqipëria është më e sigurta, po Shqipëria nuk është më e sigurta as në mesatare, as në botë, as në rajon. Ne vërtet themi që Shqipëria është magjia e turizmit. Po nuk është, po vjen për të fituar. Kompanitë amerikane po presin të investojnë Sazan. Dhe arsye që ngjall interes kjo kompani, pse jo mos jenë dhe përfitime geopolitike dhe diplomatike. Dëgjoni, një investim në Sazan, një kompani amerikane, do të mbjetoj në dekada. Rama dhe Trumpi do ndrojnë jetë bas disa vitesh, se Zoti nuk nga ka bërë që tjetojnë 200 vjetë. Pra, ne duhet të shukojmë të investim mafat gjatë se forcimi mardënjeve politike të Edi Ramës, i cili mund tjetë edhe 2 vjetë në pushtet, apo mund tjetë edhe 5 në pushtet. Ky investim do shta fillon sot dhe mbaron bas 10 vjetës, kur Rama mos jetë më kryeministër. Pra, nuk duhet të ta shikojmë kaq afat shkurtër, dhënjen e një leje ndërtimi, në Shqipëri është bërë batërdia më, por nuk kanë ngel hala pak e hajdut e kriminele, trafikante, po, mafje, trageta, kamora, gjitha kanë investu, dhe ne kemi hesh. Kam një pyetje. Gjitha Washingtoni, vjen dëndri Trumpit të investoj, po, gjithë mediat kundër. Një, që është kjo pikë e zezë? Nuk arrita kuptojnë. Jo, kam një pyetje, Krishnik. Është, ndoshta nuk i ke parë ditën e sot me shtypin Amerikan, Washington Post, New York Times, Washington Examiner, edhe flasin për kandidaturat e mundshme të gjithë administratës Trump, dhe në tre pozicionet që Zoti Grenell unë i urojti që ti marri, sepse ka një njohje për zonën, shpresoj më mirë tjetë një njeri që e njef Balkanin, nuk figuron të si i tjilë. Do më thënë, problemet që ka krijuar edhe gjitha këto gjëra që e kanë favorizuar si një lobista të hapur të Serbisë, sigurisht e shikoj me dyshim, pa entuziazëm si mund të shikosh ti, për arsye sepse mendoj që një situatë tjetër, kur të vitë Trumpi, dhe në qofë se ka njerës si Grenelli, do tjetë shumë e keqe për të ardhme në kombit shqiptar. Kaq për të them, dhe do e vazhdojmë të diskutojmë. Së dyti, në lidhje me investimin në Serbi, në Serbi, në Beograd, që fole, qeveria e Serbe e ka dhënë me koncesion për 100 vjetë, i ka dhënë një tarif që do të blejnë këtë gjë për 22%, është